Faleminderës për gjinin e pranë, për rrezikun që më kanë rrëdhë si familje. Kam rastin që të rëj familjen e dëmtuar, në fjalë dhe më thonë, familjen e Xhelal Hasanit, i lutem me mishë, me shpirt, me zemër që ajta kalojnë rrezikun dhe të bëhat mirë. Ndërsa përsa i përket pjesës së djalit tem, të fëmis tem që është i përfolur në media dhe është në kërkim nga policia e shtetit, e bëj thirrje publikisht djalit tem, fëmis tem, që një orë më parë, një minutë më parë, në komisariatin, në drejtërinë, në pikën më të afërt të policisë së shtetit, tek polici rrugës, të bëjnë dorëzimin, të dorëzohet në emrin tim. Unë si prim, do ta përkrau, do ta mbështes, do ta mujoj afër fëmin tim, pavarësisht faktikisht më ka ndodhur. I lutem me mishë me shpirt, gjithkush që e njeh, gjithkush që afron, miq, edhe miq, normal që isha, nuk kemi, por qose dikton djalin tem, e shef, të më njoftoj privat, po mund. Mban ndim, mban nder. A ke idenë se është i përfshirë djali juaj në këtë gjarje? Unë nuk kam gjarje, nuk, më falë, nuk kam dituri fare për qunin. Dy ditë për para se më në gjarja kam folë. Unë me qunin kam pas marrëdhënie të mira, kam folë dy ditë me të. Qunin e kam pas pranë, më kanë i gju, i respeshëm. Nuk e imagjinoj që kanë ulti punë, kisha, si thojmë na, kisha vrarë veten se ma ban qunin. Keni dieni pse është mund të jetë përfshirë në këtë ngjarje? Nuk kam asnjë lloj dienie, nuk kam asnjë lloj informacioni përveç çka kanë dhënë media. Ju a keni afërsi me atë familje, keni patur konflikt më herët? Ta kuptoj. Unë quhem Arben Dan Hasanaj. Kam lindur në Linaj, gru mirë. Lindur atje, edhe me banin kuptuar Shkodër. Familja që është përfshirë, familja që është dëmtuar, janë me mbiemrin Hasanaj, jetojnë në grut fush, jetojnë një fshat, në më larkë se na, dhe manjo, dy fshat më larkë se na, qëtë grut fush. Aja është familje shumë dhe rrume respektume. Për kundrati, ne kemi misi dhe më thënë me ta marë dhe dhane si gjithë njerëzit, por nuk kemi pas kur konflikte me prona, me shpia, me biznese, nuk kemi asiloj lidhjet me ta në kuptimin e kështë të fjales. Unë ata familje në njofë, njofë të gjithë, të rritur që në mosh me mu brezjem, unë kam shumë respekt, janë familje shumë e mirë, nuk e di pse çam ka dhënë rrezik. Pavarësisht se unë thonë që më ka dhënë rreziku, sepse unë nisem bazë fjalëve të policisë dhe të medjave. Por, për me ndale drejta të aman, du që unë gjaj djalin, unë di që ku është djali, nuk jam nga ata që unë du të flasë me ju në media dhe thëmë që djali, unë e di që ku është dhe dhele flasë me ju, unë më bështes policinë e shtetit totalisht. Me gjithë unë jam përfolë që unë jam policë kufiu, kam kenë, nuk jam shumë i nërum, kam dalë në pension me dëshirën time, do të bashkëpunoj me policinë si kur jam polici shtetit. Mu drejtori i policisë, koleg gjithë me radhë, do të më kenë sikur unë jam pun polici shtetit. Me gjithë djalin tem, me zbartit drejten e Zotit, nuk ka rëndësi, ka ban djali gabim, s'ka ban. Unë do të përkraj djalin kuptimin e mirë cjallë, aja fëmija jem, aja shpirt jem. Djali do të vinë t'japin logori, qëfar ka ndohë, pse ka ndohë, ku ka ndohë, e tira, tira, tira. Keni konflikt përëndësie me familjen? Absolutisht fare, nuk kemi lidhe fare, aja fshat tjetër, na fshat tjetër. Nuk kemi, nuk kemi fare, nuk ta bashkon asisen. Vetëm si është në bashkon mirë mirë Asana edhe Shqiptar. Kur keni ardhë ju nga? Mram kam ardhë. Keni parë ndo një sjellje të çuditshme djali tuaj? Absolutisht fare, absolutisht. Po, faleminderës. Djali sa pat mëru shkollën këtë të Ambibushati. Në momenti sa mëru shkollën, i thash do bëjmë për me konkuru për Akademinë e Rendit. I bëm letrat, Akademinë e Rendit bile kërkot edhe një patent që ti është i pajisur me patent. Realizohë morën e patentës. Morën e patentën, shkoj u registru në akademi, la provimin e testin e parë të teoris e mori, shkoj la provimin e dytë të praktikës, po pricim këto ditë, do 2-3 ditë, po presim përgjigjen e praktikës. Babi thash, si ke shku, jam rëzu, tha vetëm në mbi kalesat, ti prasish? Po i thash, më babi të shti sportist ke, ka në që me i prallë, po gjithë po presim. Në këtë moment, u fikë gjithë dhe gjanë. Morin qafë, me tratoj, në kuptimin e mjë qafë, me tratoj. Këtë dëshime se dikush mund të ketë përdorë ose shfrëdzu për të bërë një atentat me pagesë, me që nuk keni asë një loj lidhja dhe me që policia ka dëshime. Absolutisht fare. Dëshimit e policisë mundet t'jenë sakta, mundet mos me kenë. Unë nuk mund t'japë asisen, kur nuk di gjanë për djallin, nuk kam folë me djallin temë. Unë në momentin e pa që takoj djallin temë, unë do t'a dërzoj vetë polici, do t'a dërzoj se zbanë. Do të zbardhi drejt në Zotit, që se djali ka bagabim, do të majnë përgjësin me ligjë me drejt Zotit. Unë do t'i përgjishem familjes në fjalë, me
gjitha çaj të unë jam prini ti, unë do t'ja blogëri për djalin tem në zhvar do loj kategorisht problemesh. Unë du që djali gjinit, unë kam halë që djali dalin se nuk t'i kuash. Si pas ligjeve kanonore. Vetë njësë strukturave të policisë, edhe diçka të fundit. Qëfar ju kanë thëmë kolegët tuaj nga, sepse në njoftimin po shtypë tuaj që ka prova biologjike dhe gjetura tek motorët e skafandra. A ke marrë kontakt? Nuk kam kontakt, nuk kam marrë kontakt me policinë. Nuk kam marrë. Unë tjetër, ju ka dërguar fjalë si pas... Absolutisht, jo. Të thash, kemi misin dërturë, mesa nga lagja ime, martu në shpitynë, jemi donë, nuk kemi e farë, asë më rjetë, kemi pas kur probleme me ta. Falemnes për ju shumë e shumë. Shoqëroj ju bajthirje që në qovë se ju do të një molin këtë rast. Unë do të jem policë në kafin e djalit tenë.